Ushtrimi 2. Numri i rënjive reale të ekuacionit x në katror plus x minus 1 barës me 0 është alternativa A 3, alternativa B 2, alternativa C 1 dhe alternativa D 0. Ekuacioni që kemi është ekuacioni fuqisë së dytë dhe ai ka maksimumi 2 rënje reale. Kështu që alternativa A bie poshtë. Shohim se cila prej tre alternativave të tjera do jetë saktë. Një ekuacion i fuqisë së dytë zgjidhet me dallor në varësi të shenjës së dallorit përcaktohet dhe numri i rënjeve reale. Në qoftë se dallori kemi thënë është pozitiv, ekuacioni ka 2 rënje reale. Në qoftë se dallori është i barabartë me 0, ekuacioni ka 1 rënje reale. Dhe në qoftë se dallori është negativ, ekuacioni nuk ka rënje reale. Atëherë shohim sa është dallori në rastin tonë. Përcaktojmë koeficientet a, b dhe c. A-ja koeficienti para x-it në katror është i barabartë me 1, b-ja koeficienti para x-it është po 1 dhe c-ja që është koeficienti lirë është minus 1. Dallorin e dim që gjendet b në katror minus 4ac. Bëjmë zëvendësimet, do kishim 1 në katror minus 4 her 1 her minus 1, barës me 1 minus me minus do bëhet plus 4 dhe dallori del i barabartë me 5. Dhe me qënë së është pozitiv, do të thotë që ekuacionin ka 2 rënjë reale, pra e saktë është alternativa B.